Përshëndetje dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Do të vijojmë të flasim mbi ngjarjet e bujshme të ditëve të fundit ku zëvendës kryeministri Belinda Balluku duket se është një peshë mjaft e rëndë që të shkëputet nga kryeministri Edi Rama dhe duket se ajo ja ka vendosur këmbët në një këpucë këtij të fundit dhe sot u shfaqën në një takim së bashku dhe më pas të dy bashk ngjitën shkallët e kryeministrisë. Po çfarë po ndodh mes kësaj dyshje ku Balluku akuzohet nga Spaku për aferën e tunelit Llogaras? Për të mësuar më shumë për këtë çështje, por edhe tematika të tjera, ne kemi të ftuar avokatin e njohur Zaçe Islami. Zoti Islami, përshëndetje. Përshëndetje, nuk ka ndodhur asnjë tjetër përveç asaj që kam parashikuar unë dhe kam thënë që ajo është mbi Palloshin. Pikërisht, do të ndalemi pikërisht në këtë pikë, sepse shumë të tjerë kanë pasur qasje komplet ndryshe, duke thonë se tashmë Edi Rama e ka shitur Belinda Ballukun. Ju si e shikoni, kaq peshë e rëndë është Belinda Balluku? Absolutisht jo, është Belinda Balluku që e komandon atë dhe e dirigjon. Dhe këtë e ka arritur sepse mundësinë ka dhënë vetë Palloshi. Dhe unë tani e tuti do ta quaj Pallosh ato si po Belinda Balluku në bisedë, unë do them Palloshi, nuk do them më me emrin natyral, original që ka ai. Pra, Palloshit ja ka futur Belinda këmbën në një këpucë, sepse kanë vjedhur bashkë, kanë firmosur bashkë, kanë grabitur bashkë, kanë mashtruar bashkë, i kanë bërë të tëra pislliqet që mund të bëjnë një burrë dhe një grua bashkë, dhe ajo tani e ka në dorë. Dhe ai është i detyruar ta hedhë këmbën që pas daullës që bie nga duart e Belindës. Dhe Belinda është superiore. Të tërë që kushdo që mendon se Belinda ai Palloshi ka shitur Belindën bën gabim. Ai tremet se mos e shet Belinda tani dhe i vjen kur thot populli i vjen me i valla. A mendoni se mund ta marrë me vete Belinda Balluku nëse Spaku do vijoj të marrë ose të kërkoj një mas sigurie për të dhe Belinda Balluku këtu mund ta tërheqë me vete Edi Ramën? Pa diskutim që do ikin bashkë që të dy, të kam thënë dhe në intervistë që kemi bërë bashkë para pak kohë. Të kam thënë që ata do ikin të dy bashkë, do marrë njëri tjetrin me veten. Ata janë të lidhur si mishi me kockën me njëri tjetrin, nuk mund t'i ndash. Pra, o do jenë të dy të lirë, o do jenë të dy në burë. O do jenë të dy të lirë, o do jenë të dy të akuzuar, se kuptoj, e kuptoj shumë mirë, se Spaku nuk akuzon Edi Ramën. Spaku duhet të akuzoj Edi Ramën tani. Po, madje ju keni thënë se Edi Rama nuk do të arrijë të hajë as gjelin e detit për vitëri. Nëse Spaku do bëj detyrën, patjetër që ashtu do ndodhë. Gjë që unë jetojmë në një kohë që akoma nuk jemi në gjendje, nuk mund të përcaktojmë, jo nuk jemi në gjendje, dim të përcaktojmë dhe jemi shumë mirë në gjendje madje, por nuk mund të përcaktojmë për arsye sepse s'ka besë dhe fe, as te Spaku, as te këta. Ta bëjnë me njëri tjetrin si masja me miu. Dhe Spaku po luan me ta në fakt, ju se po luan që bën lojë, po akoma nuk ka vendosur çfarë do bëj me Palloshin. Dhe këtu i ka ngjetur çarën gojë Spakut. Nga kjo përfiton Belinda. Belinda është e garantuar që ai s'ka që bën. Sepse e ka dhënë keq, e ka dhënë atje ku zihet keq burri. Nuk lëviz dot ai. Ai është i detyruar të bëjë ato që thot Belinda. Parat i kanë marrë bashkë. Po. Parat i kanë marrë bashkë. Ai do të ligjet i kanë bërë bashkë. Tenderat i ka dhënë ai siç jep gjithmonë, se ç'bën ai, se këta janë vetë pa fytyrë dhe kanë ndërtuar një sistem të tillë që thotë vendimi thotë është i Këshillit të Ministrave. Me të vërtetë mendoni ju se të gjithë ministrat janë dakord me atë që thotë ai? Jo. Po ai vazhdon atje, po thotë firmoseni edhe mos e zgjasni mos, se ndryshe e dini, ngryseni dhe zgryhen. Pra, janë gjithçka e bën ai. Mirë, po Belinda është treguar e mençur. I ka marrë firmën aty për çdo gjë. Dhe ai s'ka nga lëviz. Është Belinda superiore. E di që ka bërë Belinda Palloshit, i ka bën, si që bën atyre mëzatëve atë në hundë për t'i tërhequr nga të duan ata dhe mëzatëve, edhe pse ka një forcë kolosale
s'ka nga Emani bindet atij që ka vënë hekurin hund, edhe Palloshi i bindet Belindës dhe pikërisht këtë bën Belinda me të tërheq për hunde. Madje sot Edi Rama dukej mjaft serioz dhe mjaft po themi stresuar në konferencën e përbashkët që kishin së bashku me zëvendës kryeministren Belinda Balluku. Pra duke sigurisht e marrë me zor në atë konferencë. Jo dukej, ai është marrë me zor dhe i thot ajo shpejt tani hajde aty edhe thuaj ato që duhet thuash. E urdhëron ajo, ta thash, mos i përcjellim se bëhemi të bezdishëm për Jusin. Është ajo që komandon. Në këtë rast, çfarë force qëndron pas Belinda Ballukut e cila duket se ka marrë peng Edi Ramën? S'ka forcë ajo forcën e ka tek korrupsioni që është lidhur me Edi Ramën edhe që është SPAK-u tani që i ka vënë i ka detyruar të dalë në të plasën. Janë aferat që janë zbuluar, janë parat që janë vjedhur, janë të ashtu quajturit tendera, se s'ka tendera. Dikur para ca vjetësh, para 10 vjetësh në mos gaboj, u diskutua shumë dhe u folë që tenderat duhet të ishin të hapur, të bëheshin në rrugë elektronike, të mos dini njerëzit çfarë do bëni, si do vendosej merrej vendimi sekret. Sa mori pushtetin Palloshi, tendera tani i cakton ai, i bën ai edhe s'ka më as demokracinë tendera as gjë, ka vetëm klientel. Dhe klientelën i Palloshi e di mirë se ti e trajton. Monika Kryemadhi në një intervistë televizive ka cilësuar zëvendës kryeministren Belinda Balluku si grua bobe e cila arrin që t'ia fus këmbët në një kpuc edhe kryeministrit. Ju mendoni se ka arritur në këtë stad nisur edhe nga përgjimet që kanë dalë në media? Absolutisht që po, dhe Monika i di gjërat nga brenda. Monika nuk gabon. Dëgjoj, Monika është grua e zgjuar. Unë e njoh Monikën që kur ka qenë e vogël këtu në shkallën tonë, është grua e zgjuar. Dhe është instruktuar në mënyrë perfekte para se të futej në politikë. Dhe e njeh mirë Belindën dhe cilin do Belind. Plus që shumë kohë punuan bashkë, ishin aleat, ishin në një bashkëqeverisje me partinë, me këtë grupin tjetër të komunistëve shqiptarë. Kështu që nuk ka bon Monika thot një të vërtet. Zoti Islami, nisur nga këto që kanë ndodhur deri më tani, por referuar edhe përgjimeve që kanë dalë në media, por edhe deklaratave të Berishës ditën e sotme, Balluku i është drejtuar Ramës në një takim që kanë pasur në salinë e Partisë Socialiste se ajo mund ta marrë atë me vete. A mendoni se mund të arrijë në një moment që ajo të rrëfehet në SPAK dhe të tregojë gjithë aferat korruptive të kryeministrit Edi Rama, ashtu siç bëri Arben Ahmetaj, por ndryshe nga Ahmetaj ajo mund t'i tregojë në SPAK dhe jo në Arrati, si ç'bëri vet Ahmetaj? Kjo varet nga puna që do bëj SPAK, varet nga serioziteti i punës së SPAK-ut, varet nga vendosmëria e prokurorëve të SPAK-ut, varet nga këllqet që do ketë prokurori që do merret me këtë çështje, dhe varet nga garancia që do ketë prokurori i SPAK-ut që nuk do psoj gjë. Sepse deri tani SPAK-un e kanë komanduar dhe e kanë dirigjuar, e kanë drejtuar amerikanët. Dhe përpasoj prokurorët janë trimëruar, u ka ikur frika nga Edi Rama këtë e di, pra ta Edi Rama është një kali ngordhur tani, pra është tamam Pallosh, si që tha ajo, dhe SPAK-u do ta detyroj Belinda Ballukun dhe po e detyron me sa shohim, e detyron që ajo të tregoj gjithçka. Ashtu si që tregoj Arben Ahmetaj, ashtu do t'i tregoj dhe kjo. Shiko, nuk kanë nga vend, se janë dokumentat, vetë mos doja ajo t'i tregoj, dhe sikur t'i hiqë si mos plasë ajo. Mjafton të marrësh dokumentat dhe Palloshi le fut direkt i vëhekura. Se kanë vjedhur, janë kapur me presh të dorë, janë kapur përgjimet, janë kapur provat, janë kapur dokumentat që kanë firmosur e kanë quar për dhënje parash, janë të kapur ata. Zoti Islami,
ju thatë se Belinda Balluku ka forcën e saj sa i përket aferave korruptive që mund të ketë zhvilluar së bashku me kryeministrin Edi Rama. Por nga ana tjetër ka një forcë të jashtme që e ka fuqizuar atë edhe më shumë tani pas goditjes së SPAK-ut, sepse para pak ditësh ajo ishte në Greqi ku takoi edhe kryeministrin Mitsotakis atje. Shiko, ajo në Greqi nuk ka vatur zyrtarisht, ka vatur privatisht. Dhe ka vatur e ka takuar e prorët e shërbimit saj, e shërbimit sekret grek, cilët janë e prorët e saj. Ajo është agente e shërbimit sekret grek e EIP. Dhe kështu që pra të ka vajtur dhe ka marrë udhëzime dhe ata e kanë siguruar, Mitsotakis e ka siguruar, e ka të nëshketi ke neve të se Edi Rama është jonë, nuk do të bëj gjë ndaj këtej, këto që bëjnë të tërë spionët dhe spionazhet gjithandej. Mirë po harrojnë që të dy që në loj janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është FBI amerikane, nuk i kalon dot miu në mjekër as Mitsotakirit, e as Belindra, e as Belindet. As një, ajo do vej atje ku duhet. Ata e kanë përcjell Belindën, e kanë përcjell dhe për mendimin tim këtu SPAK-u ka përgjegjësi të jashtëzakonshme që e lejon atë të lëvizë tani dalveja shtetit. Dalveja shtetit ajo, e pandehur dhe delja shtetit. Këto janë paradokset e drejtësisë shqiptare. Këto janë trupet e drejtësisë shqiptare. Këto janë palaçollëqet e drejtësisë shqiptare dhe janë palaçollëqet të SPAK-ut. Po e them shqip SPAK-ut, ta dëgjojnë ata. Derisa o e ketë pandehur zotëri, o e ketë i lirë. Populli thot, po e the mbaje, po e bëre di vetë. Pra, ata, të lutem, ata duhet të zbatojnë ligjin. Pse vinë me i vallak kësaj zonjës? Çfarë është kjo? Çfarë qëndron pas kësaj? Pas kësaj qëndron qeveria greke dhe qeveria Palloshit dhe autoriteti Palloshit. Mirë po, Palloshi nuk ka nga shpëton tani. Dhe Palloshi ka dërguar atë në Greqi, po mendoj që me 99% e ka dërguar për të bërë në një marrëveshje të mundshme për strehim politik në Greqi. Po si mendoni, pse SPAK-u është kaq i but me Belinda Balluku ndërkohë që dënoi me 10 muaj burg ish zëvendës ministren e brendshme Rovena Voda për një ark me peshk? Po, Rovena s'kishte mbështetjen e Mitsotakit. Kjo ka mbështetjen e Mitsotakit. Zotëri, është Mitsotakis që komandon qeverinë shqiptare. Ne dim atë, e kemi thënë dhe themi dhe do ta themi. Palloshi komandohet nga Athina. Palloshi merr urdhra nga Athina, merr dhe nga Beogradi, për sa i përket tregut dhe tregtisë dhe importeve, eksporteve në Shqipëri. Por urdhrat politike i merr nga Athina dhe është Athina që vendos. Jo më larg se mbrëm, duhet ta denoncoj këtë fakt. Ndoqja një intervistë të një komentuesi grek, Savas Kalenderidis, i cili as më shumë, as më pak denoncoi dhe dënoi veprimin e Bashkimit Evropian që pranoi që Shqipëria të bëhet kandidate për Bashkimin Evropian. Dhe ka dhënë atë alarmin Greqia për këtë çështje. Pra, kur foli Kalenderidis është nga shovinistët më të mëdhenj që ka shtypi grek. Se unë njoh sot e 30 vjet në media. Dhe foli mbasi vajti Belinda Balluku atje dhe u kthye tani që u kthye. Tani do ta që shiko keni kujdes se këtu keni kaluar vizën e kuqe. Pra nuk janë rastësisht gjërat. Janë të lidhura, janë të sinkronizuara me median dhe me qeverinë greke. Prandaj ka vajtur atje ajo. Vajtja e saj në Greqi është një tradhti që i bëhet popullit shqiptar dhe drejtësisë shqiptare dhe është një paftësi ose tradhti e SPAK-ut që e lejon ve atje. Unë nuk vë gjërave emrin që kanë. Si mendoni, cili do të jetë hapi i radhës i SPAK-ut ndaj Belinda Ballukut teksa gjërat po fillojnë të komplikohen, siç po thoni dhe ju? Varet si do reagojnë amerikanët. Janë ata që në fund në këtë rast, në këtë situatë janë ata që janë thirrur në lojë dhe janë ata që janë thirrur për të vendosur për të marrë masa për të zgjidhur problemin shqiptar. Sepse shumë po zgjatet
shumë po tallen me neve, shumë po na në përkëmbin, po do të thënë tamam tallen. Dhe tani kërkohet me çdo kusht, me çdo mjet sa më parë që të mundur ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërhyrja e FBI-s amerikane. FBI-a shqiptare, do të thënë BKH-ja, duhet urgjentisht të marrë masat që ajo të arrestohet shkojnë burg. Pastaj atje flet mirë ajo, do citeroj. Zoti Islami, me çfarë qeverie kemi të bëjmë në këtë rast, e cila kur bën tenderat publik, por edhe punët publike, as i intereson për çështjen e cilësisë apo sigurisë, në këtë rast të tunelit të Llogaras, që është vënë në dukje nga inxhinieri grek, duke thënë se tuneli nuk është thjesht një vrim, por është tunel dhe do duhet të sigurohet sa më mirë aspekti i punimeve në mënyrë që mos paraqes rrezik. Në këtë rast, ju si e shikoni, çfarë është kjo papërgjegjshmëri që përveç aferës korruptive, kemi të bëjmë edhe me aspektin që nuk interesohen për sigurinë e qytetarëve? Një qeveri antikombëtare, një qeveri kuislinge, një qeveri në duart të tjerëve, një qeveri që s'ka lidhje fare me ata që kanë votuar, po fatkeqësia nuk është aty. Tani të lutem, do më lejosh një çik të zgjeroj të çështjet themelore. Nuk ka faj Palloshi. Nuk ka faj ajo lubia e madhe. Nuk ka faj qeveria. Fajin e kanë qytetarët shqiptarë që nuk kanë hapur sytë dhe nuk shohin për kë votojnë. Fajin e kanë qytetarët shqiptarë që vezë i delet edhe votojnë atje, pavarësisht se e shikojnë dhe po u dalin për ditë fakte dhe prova në media, në publik, që kjo është një qeveri anti-shqiptare, që është një qeveri kuislinge, që është një qeveri që komandohet nga të huaj nga armiqtë tanë shekullor, për të cilët kjo qeveri dhe kjo klasë politike s'ka thënë asnjëherë që na kanë luftuar, s'ka thënë asnjëherë që kanë organizuar agresione drejt popullit shqiptar, s'ka thënë asnjëherë që janë armiq të betuar të popullit tonë, s'ka thënë asnjëherë që kisha greke është armikja më e madhe që ka sot Shqipëria, jo qytetarët grek, se unë do t'i ndaj si që kam darë gjithmonë. Qytetarët e thjesht grek, ata që dalin për ditë në protesta se u kanë caktuar një pension 300 euro, dhe ata 300 euro kanë qesharakat pension për nivelin e Kosovës që kanë, ose në etesët që kanë në Greki. Pra, ne kemi një popull të vdekur e të pambuluar. Dhe në këtë drejtim, unë tani do shpërtheshu si që kam në shtëpi, që këti populli mirja bëjnë, pak e ka, mund zisht të zvarrisin, mund zisht t'i presin dhe ujt, si t'ja presin, t'i presin dhe dritat, t'i presin dhe bukën, t'i presin dhe lekët, të tëra t'ja presin, sepse vetë i vërë në kryoj këj popull këta njerës. Si nuk ndërgjëjsohen, si nuk grupohen shqiptarët bashkë, dhe të shikojnë të thonë rëpë modele, ku po vemi, ku në qojnë këta neve. Ta janë bërë si muhipte të qesa, apo si ata jezuitët e kohës turqizatave, e kanë bërë partin Perëndi, e kanë bërë Palloshin që rof Palloshi thonë. Pra pak u pën ky Palloshi këtyre. Zoti Islami, Arben Ahmetaj ka çuar Shqipërinë në Strasburg sa i përket bastisjes që u bën ndaj banesës së tij, por edhe ndaj bashkëshorët e së tij. A mendoni se mund të jetë goditje shumë e rëndë kjo sa i përket buxhetit të shtetit shqiptar dhe vetë taksave të qytetarëve shqiptar? Po ne jemi mësuar me këto. Ne paguajmë beketin 130 milion euro. Ne paguajmë të tëra tekat e Palloshit, ne i paguajmë buxheti, i paguajmë kurrizion, i paguajmë shqiptarët, i paguajmë neve, s'paguajmë gjë Edi Rama. Unë po u bëj të njohur shqiptarëve që Edi Rama ka 9 miliard dollar, ashtu euro, pasuri. E dëgjuat mirë të nderuar qytetarë, shikues të kësaj medie të nderuar, Edi Rama dje u deklarua se ka 9 miliard euro. Pra, ju shqiptar vazhdoni votojeni që të mbledhë vazhdimisht djesën edhe gjakun ton, të mbledhë dhe të përjashtojt dhe të nxjerrë jashtë shtetit të gjithë ajkën e kombit shqiptar, e popullit shqiptar, të gjithë forcën e gjallë për punë, rrini ju pensionistët e vdekur e të pambuluar që e hani bukur kohë, se ju e mbani në pushtet këtë, rrini mos u ndjeni se i një të tërë
jeni të lumtur, u dërgojnë para fëmijët e shkret tuaj që keni dërguar në perëndim dhe ata mbajnë taksat atje, mbajnë familjet atje, mbajnë dhe juve këtu. E kuptoni që keni bërë fëmijëve, more shtu thotë njëri se nuk më lejohet që të më në fjalë tjetër për pensionistët. Se klasa më skëter, më e poshtër, që mban këtë pushtet në fuqi janë pensionistët. A mendoni se Arben Ahmetaj mund të vijë një ditë në SPAK dhe t'i tregoj të gjitha ato që ka folur mediatikisht në mënyrë që të trondis politikën shqiptare, por në këtë rast konkretisht kryeministrin Edi Rama për gjitha aferat e tij korruptive? Jo, Arben Ahmetaj është burrëzgjuar. Arben Ahmetaj nuk e haqen i shkopin. Edhe Arben Ahmetaj nuk është lolo që ta tërheqë palloshin për hunde. Arben Ahmetaj ka kapur atje ku duhet palloshin. Dhe për mendimin tim, Arben Ahmetaj do vi këtu, po do vi vetëm kur të vendosi FBI amerikane. Ta sjellën ata. Se të vi vetë tani rehat nuk mund ta bëj për arsye se këta nuk kanë bes. Zoti Islami, prokuroria e posaçme i ka dërguar fletëthirrje ish kryeministrit Sali Berisha sa i përket çështjes së 21 janarit. A mendoni se tashmë drejtësia e ka seriozisht me Sali Berishën për ta çuar deri në fund çështjen e 21 janarit ku humbën jetë 4 protestues? Jo, nuk e ka seriozisht. Ja po them, nuk e ka seriozisht. Bëjnë show. Po ta ketë seriozisht, Sali Berisha është shpallur i pandeu, ta marrë livën e kur ta gjerën para bankës të akuzuarve. Me këta dhe këta. A nuk e shikoni që komunistët nuk e shkojnë njëri tjetrin? A nuk e shikojnë që këta janë të tërë gas, janë grup i strukturuar kriminal në krye të shtetit shqiptar, në krye të klasës politike shqiptare, është grup i strukturuar kriminal, plus që kanë dhe falangat e tyre jashtë politikës, me të cilat i bëjnë presion të zgjedhësve që të votojnë për ta. Pra jemi përpara një klike politike që shtyp vret gjakos shqiptare. 21 janar e kanë bërë bashkë. Dhe Sali Berisha nuk do vej, po u themu nuk do vej. Vetë po arrestuan, po zbatuan ligjin. Po këta i vinë me i lutën Sali Berisha. Tha mano Sali hajde ti se duam natë të pyesim, të vi. Se që janë këto mërë. Që autoriteti ka ai Sali Berisha kur ka vrar njerëzit? Ka pushkatuar njerëz, ka ekzekutuar në mënyrë më kriminale. Të dalë Lulushit, të nuk e thënë si Lulushit. E kanë thërritur Lulzim Bashën. Ishte para pak ditësh. Ke ministri Brand, që ka thënë? Se se arresoi ke ministri Brandshëm, ka thënë urdhër. Garda nuk ka vepruar pa urdhrin e ministrit Brandshëm, pra pa urdhrin e Lulushit. Dhe Lulushit duhet dalë vitë thotë të popullit, ti thotë drejtësisë. Unë isha ministri Brandshëm, nuk isha nga Baja, zbatova urdhrin e kryeministrit. Ka që thjeshtësh. Jo më rjo, janë bandu, janë bandë kriminelës në pushtet në Shqipëri, janë bandë kriminelës, spionës, hajdutës, imoralës, ta po në qeverisin. A mendoni se Basha në këtë rast i kanë nxjerrë të gjitha ato sa i përket 21 janarit, atë ditë që ka dëshmuar në SPAK? Se di, të s'mund ta di. Këtë e din ata të SPAK-ut. Për mua duhet të ketë nxjerrë. Dhe për mua duhet të ketë deklaruar të vërtetën. Kur varet nga sa është i zoti e i të flasin. Duke parë gjithë mënyrën se si ka operuar SPAK-u kundrejt Berishës, që në fillim të u nis me akuzën për çështjen e privatizimit të Sport Klub Partizani, ku ju dha dhe masa arrestit në shtëpi, dhe deri tani që të rritet për 21 janarin. Që aty filloj pislëku, që aty e pas që dështoj gjithçka kundër Sali Berishës. Që kur e akuzuan për tullat e klubit Partizani, jo zotëri jo. Sali Berisha duhet arrestuar dhe duhet të dalë para bankës të akuzuarve për ekonomi shqiptare që shkatërroi që nga 92 derisa qenë pushtet vetë. Pas vje një video të Azotiku Çfiri, që ka që një gigant prodhimi për Ballkan, jo për Shqipërinë. Këta bandit, këta palaco, këta maskare, këta rrugasër politik, këta e quan e shkatëruan. Këta po na vrasin. Dhe pensionistët shqiptarë nuk po zgjohen. Ore ju pensionistët shqiptarë që keni qenë pjesa më e madhe
keni qenë në punësat mirë dhe oficerë. Por keni në qikë gjak shqiptari ju. U kam betur gjë juve mora apo e një shitur me gjithë shka si që keni qenë shpëm të shitur të partije punës. Jo, zotëri, jo. Jo, nuk është ashtu. Sali Berisha duhet arrestuar dhe duhet të përgjigjet për gjithë shka që ka bërë. Pra ju mendoni se SPAK duhet i hap hetimet për Berishën që nga vitet 90 deri më sot? Pa tjetër, pa dyshim, që nga ditë e parë që ka qenë president. Që nga ditë e parë, urdhat që ka dhënë, bashkëpunëtorët e tija. Pse shkojmë larg? Por kush e çonte nafsën në Serbi kur bombardoi, kur tanket serbe vritin kosovarët? Sali Berisha e çonte. Me atë Gojecin, Tritan Shehun. Ata e çonin. Firma Shqiponja. Ne i dim, i shikojmë, i pam. Pse nuk i thret SPAK-u të kërkoj llogari? Pse? Kush e pegoi SPAK-u? O SPAK, që po bësh as SPAK tani. Edhe po të tallë dhe Sali Berisha e mirë ta bën që të tallë. O SPAK, ik nga SPAK-u dhe bëju SPAK tamam. Edhe bëju prokurori si duhet jetë një prokurori. Dhe bëjnë kam dhe një thjerje tjetër për gjykatën kushtetuese dhe për presidentin. Pardje kjo Palang tan ditësh e miratoi një ligj për deklarimin e gjinis. Me njëherë ta revokojnë atë ligj, ta rrëzojnë dhe të mos na vënë këtë njollë turpi. Se do ngrihen shqiptarë, po ua them unë do ngrihen. Se s'ka shqiptarë që ta lërë djalin e vajzën të tallën këta të jap natyre. Ata palaço, me këta palaço politikanë që po drejtojnë edhe gjymin ato ligje. Dhe të hidhen për pjetë, ashtu janë vërtet. Nuk janë nëna ato që kanë ngritur kartonin për atë ligj. Zoti Islami, a mendoni se tashmë me hapjen e çështjes së 20 janarit ndaj Berishës, mos ndoshta SPAK-u e ka seriozisht që merret me çështje shumë më të nxehta dhe më serioze? Na ka zgënjur. Më ka zgënjur, s'kam çfarë do të mendim. Më ka zgënjur, çado që them unë ata do bëjnë atë që kanë marrë urdhër. Jo zotëri, po që të bënte detyrën SPAK-u dhe të zbatonte ligjin, gjë e parë do të bënte do ta nxjerrte Sali Berishën të arrestuar me hekur nduar para gjykatës. Se ka bërë. Kaq. Duke parë gjithçka ka ndodhur deri më tani sa i përket pjesës së SPAK-ut, por edhe të politikës dhe konkretisht kryeministrit Edi Rama, por edhe vizitës së fundit të zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, a mendoni se ka një urdhër amerikan që vjen kundrejt SPAK-ut për t'i çuar përpara dosjet e nxehta dhe të mos rrinë më në vend? Jo, unë mendoj që këta urdhrat e amerikanëve i çojnë kusht plerave se marrin urdhra nga Moska, nga Athena, nga Beogradi. Unë këtë mendoj. Nuk mendoj dot ashtu. Se po të mirin ato urdhra që thoni juve, ta deri tani do kishin realizuar shumë gjëra. Po këta përfitojnë se këtij populli po i thuhet ditë për ditë, po e theksoj, rrini urtë, rrini të qetë, se këta do bëjnë arrestime nga dita në ditë, nga muaj në muaj, nga minuta në minutë, do bëjnë arrestime sot e nesër, pritëm që nga e premtja deri sot su bë asnjë arrestim. Pra, shqiptarët janë, se këta kanë futur dhe kolonën e 5 të punë, komunistët shqiptarë. Edhe kolona e 5 po i vë shqiptarët të rinë urtë, të rinë qetë. Edhe këtë e denoncoj unë. Zoti Islami, a tregon një apati mos pjesëmarrja e duhur në zgjedhjet e pjesëme vendore që u mbajtën në 5 bashki ku ishte përgjigja më shkëlqyer që i dhan kësaj situate. A që ka ndorë qytetari shkret? Unë doqa pensionistët e Vlorës, që thanë përse të vemi të votojmë, përse thanë, që do bëjmë, përse të votojmë, ata e di që si të votojnë, dhe të mos votojnë, këta do bëjnë, do vënë në krye ato që vënë çdo klik, çdo diktaturë, çdo klasë politike e degeneruar, e korruptuar. Ata e dinë, ata s'kanë asnjë shpresë dhe ja dhanë përgjigje. Po atëherë cila është zgjidhja sipas jush? Zgjidhja është, unë kam thënë çouni shqiptar për gjumi çouni, po them çouni. Mos dëgjoni që u thonë na minuta do bëjnë arrestime. Gënjej, ju vën në gjumë, ju mashtroj, çouni.
Zoti Islami, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Dhe unë ju falenderoj juve dhe ju kërkoj ndjes për tonin. Po ti ke një të keqe zoti gazetar që bën ca pyetje që mua më ngrin nervat dhe unë jam i detyruar të përgjigjem ashtu siç ja. Dakor? E por situata e tillë. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.